Mrekulli e pabesueshme dhe pse paralizuar dhe në koma 23 vjeçarja në Bari sill në jetë një fëmijë. A ekzistojnë mrekullit? Shumë kush mund thotë jo, por historia e një 23 vjeçare nga Bari na bën të besojmë. E paralizuar në koma dhe në javën e 35 të shtatzanisë ajo arriti ta çonte atë deri në fund. Të rem familja e gjeti në koma të shtrirë në dysheme dhe dërguan menjëherë në spital, ku falë ndërhyrjeve arritën të shpëtojnë atë dhe fëmijën së bashku. Ajo ishte në gjendje ta çonte shtatzanin në fund të lumtur. Kjo falë edhe bashkëpunimit ndër disiplinor të kolegëve dhe ginekologëve dhe neonatologjisë dhe terapisë intensive neonatale. Foshnja është mirë dhe nëna me shumë përpjekje, por po rikuperohet, shpjegon profesoresha Megna. Vajza është në spital teksa mjekët kanë shpresë. Ishte emocionuese dhe prekse të shikojë gruan duke lëvizur krahun dhe dorën e djathtë, aftësi e humbur më parë si pasojë aksidentit. Pacientja është e re, ka shanse të shumta për shërim, ka thënë mjekja.